ndeshje vendimtare? Kosova bërë një ndeshje dinjitoze. Qoftë Shqipëria, qoftë Kosova. Në të dy rastet, rastin e Shqipërisë dhe trajneri tyre pranoi që ishin me shumë fat. Do me thënë, pavarësisht të gjitha opinioneve që mund t'jepen në bas ndeshjes, natyrisht shumë e vështirë të vendosësh një ekip në fushë dhe kundërshtari mos të bëj raste fare, se për shumë një nga komentet ka qenë goli nga 20 metra që bëri Polonia, nuk ka ekip në botë që mund të evitojë gjithë goditjet nga 20 metra gjatë gjithë lojës 90 minutave, është e pamundur, do me thënë. Ne patëm fatin e keq që ato që raste që patëm në sulm nuk i shfrytzuam edhe patëm 2-3, nuk është se na dominuan, e njëjta gjë ndodhi edhe me Kosovën. Kosova pati rastet pastra, pati disa momente të një epërsie shumë të lehtë të Turqisë, por pjesën tjetër ishte ndeshjet e ekuilibruara dhe detajet vogla vendosën rezultatet të dyja ndeshjeve, kështu që paraqitje janë opinionet që nuk jemi të lodhur me paraqitje dinjitoze, por është era parë që jemi këtu, botrori me kaq shumë ekipe, është era parë që ndodh. Në të ardhmen mund të shtohet në një vend tjetër për Evropën, që duhet shtohet dhe po të bëjmë një kalkulim, i thonë 200 vende paka shumë kanë botë, 28 shkojnë, i bie 1-4 ekipe shkojnë, kështu që shpresojmë që së shpejti në të ardhmin të paktën. Është mbëshullues fakti që shkuam deri në këto finale? Natyrisht, pastaj hyn edhe faktorë tjerë, ndonjëherë duhet edhe pak fat në shortin e grupeve. Ndodh edhe me ekipet më të rëndësishme. E njëjta gjë edhe pastaj me play-offin, kështu që kemi qenë dhe njërë afër me fat shorti kur na ra Zvicra. Fatin e kishim na dha përballë fatin një ekip që nuk ishte në ditën e vet më të mirë. Ne kishim fatin.